Kështu që ta votojmë këtë propozim. Ky është mendimi im. Po, faleminderit zoti Brau, zonja Hysi. Faleminderit zoti kryetar. Unë do doja ta falenderoja kolegen Bushka për përgjigjen në shumë të detajuar dhe profesionale që dha lidhur me pyetjen që bëri kolegu Murrizi. Nga ana tjetër do doja të theksoja që lidhur me shkresën që na keni vënë në dispozicion të sjell nga kabineti institucionit të Presidentit të Republikës që ne jo pa qëllim ja kemi adresuar Presidentit të Republikës kërkesën për të paraqitur për të dëshmuar në mbështetje të nenit 16 të ligjit për ngritjen dhe organizimin dhe funksionimin e komisioneve vetimore parlamentare. E para, e theksoj këtë pasi të nderuar kolegë dhe kolege në shkresën që kam mbritur që mban datën 21 maj 2021, aludohet që Komisioni Hetimor dhe ne deputetët nuk kemi lexuar përgjigjet e mëparshme të presidentit dhe kemi adresuar përsëri dy kërkesa të tjera, pra duke vënë në shkresë faktin që ne nuk i shqyrtojmë, nuk i lexojmë shkresa, sepse po t'i lexoni, nuk do i adresonim. Në fakt, kjo është për transparencë edhe për rekorde, dhe për sqaruar publikun e gjërë. Çdo deputet i këtij komisioni dhe unë personalisht i kam lexuar përgjigjet e kabinetit të Presidentit të Republikës. Uroj dhe shpresoj dhe do doja shumë që presidenti si përfaqësues i unitetit të popullit të mos ishte autori shkrimit të këtyre përgjigjeve, por të ishin lapsuse ose lajthitje të stafit të Presidentit të Republikës, pasi në të gjitha mbledhje që janë transmetuar edhe online, ne kemi theksuar që për shkak të ngarkesës që Presidenti i Republikës pretendon që ka të aktivitetit të shtuar politik që ka në këtë periudhë, ta zgjidhi vetë ditën dhe orën, duke lënë të hapur dhe që normalisht në një komision hetimor parlamentar një fleksibilitet ose një liri kaq të madhe për të thirrur dëshmitarin nuk e kemi pasur të paktën në përvojën e komisioneve hetimore parlamentare ku unë kam qenë pjesë e para. Pra, ajo që shkruhet, që ne si komision dhe deputetët antar të këtij komisioni nuk i lexojmë letrat dhe i ripërsërisin kërkesën, nuk qëndron. Kjo është bërë për punësie çdo orë të ditës dhe të fundjavë edhe në festa, siç ka thënë dhe kryetari i komisionit, që Presidenti i Republikës të dëgjohet, të dëshmoj, me qënë se thotë që kam qënë në pamundësi objektive për të paraqitu. Lidhur me pjesën e dytë që shprehet që nuk mund të bëhet fjalë për prezencën e ti për para një strukture që është antikushtetuse, nuk do doja të komentoja sot, pasi ne do të administrojmë të gjitha dokumentet dhe aktet dhe do diskutojmë në ditët në vijim, por mendoj dhe vlerësoj që kjo sjellje, kjo gjuhë e shkresës që mban brenda mungesën e respektit të parimeve kushtetuese dhe të rolit që duhet luaj Presidenti i Republikës bie totalisht ndesh me këto parime dhe nuk është as pak gjuhë etike dhe zyrtare. E fundit, nëse më do më lejosh zoti kryetar, lidhur me propozimin e kolegut Braha për të thirrur dëshmitarin, pra Presidentin e Republikës, me forcë, unë nuk jam. Unë nuk do doja që në këtë periudhë kaq të ngarkuar me modelin më të shumtuar të përcjelljes së mesazheve politike nga përfaqësuesi më i lartë i shtetit, ne të ofrojmë para publikut të gjerë shfaqe të cilat, do të thoshja, nuk janë as pak në të mirë dhe qoftë për qytetarët, për imazhin e Republikës parlamentare, për imazhin e institucionit, pasi Boll është dëmtuar imazhi i
i institucionit të Presidentit të Republikës. Prandaj bie dakord me propozimin që bëri zonja Bushka, ne të procedojmë. Unë do kërkoja, do t'ju sugjeroja mos të drejtoni më kërkesa institucionit Presidentit të Republikës. Kemi ezauruar çdo mundësi, çdo mjet, i kemi lexuar të gjitha letrat. Nuk do doja që në arkivën e Kuvendit të Shqipërisë brezat e sotëm dhe ata që do vinë më pas dhe gjithë ata që do studiojnë veprimtarinë parlamentare, funksionimin e parlamentarizmit, funksionimin e demokracisë në Shqipëri, të gjejnë letra të cilat do të vinin turp për t'i lexuar dhe të kujtojnë këtë periudhë që s'është aspak në nderin e çdo shqiptari të ndershëm që lufton dhe punon për më të mirën e këtij vendi dhe për të ngritur emrin dhe prestigjin e vendit ton brenda dhe jashtë. Prandaj un me gjithë respektin që kam për zotin Brau, do thoshja që nenin 16 paragrafin e 3 mos e zbatojmë. Faleminderit.